Lironi me njëherë Xhulia Aliajin, arestimi i saj është absurd, do mgjergj me të apel autoriteteve. Xhulia Aliaj u arestua nga policia para ditën e sotme me argumentin se ka shkaktuar panik me një postim në rrjetet sociale, por në fakt Xhulia ishte edhe vetë friksuar dhe ka postuar një lajm të një media italiane. Dom Gjergj Meta bën thirrje që ajo të lirohet menjëherë pasi arrestimi i saj është një absurditet. Ja dhe reagimi i Dom Gjergj Metës. Arrestimi i Xhulia Aliaj nga ana e policisë për një status në Facebook është një veprim i nxituar dhe i shproporcionuar. Në një vend demokratik, një gjë e tillë do të ishte absurde. U kërkoi autoriteteve dhe uroi që policia ta lërë të lirë menjëherë. Kam qenë famulltar i saj në Durrës dhe shpreh gjithë konsideratën time për të. Ja njoh cilësitë njerëzore dhe civile Xhulia, se cila është një qytetare mirë dhe e don vendin e saj. Tragjedia që shkaktoi tërmeti po përdoret në mënyrë perverse për të monitoruar dhe terrorizuar qytetarët edhe për lajmet që shpërndajnë në rrjetet sociale.